Prokuroria Themelore Publike ngriti akt akuz kundër deputetit nga Partia Levica Sashko Jançev për veprën penale, vepra të rënda kundër sigurisë së njerëzve dhe pronës në komunikacion, sipas nenit 300 paragrafi 4 në lidhje me nenin 297, paragrafi 3 dhe paragrafi 1 të kodit penal. Akt akuza ka të bëjë me aksidentin e rënd rrugor që ndodhi më 14 shtator pas mesnate në fshatin Marino të Shkupit, në të cilin humbi jetën 16 vjeçari Matej Dimovski, ndërsa bashkëdhëtarja e tij 13 vjeçare mori lëndime të rënda. Nga prokuroria shtuan se prokurori publik i siguroi të gjitha provat dhe përmes ekspertizave përkatëse i përcaktoi shkaqet e aksidentit rrugor. I dyshuari drejtonte një automjet Hyundai Tucson, por nuk u përmbajt rregullave dhe me këtë rrezikoi trafikun publik duke vënë rrezik jetën dhe trupin e njerëzve. Ai ktheu automjetin në mënyrë të parregull pa u siguruar se mund të bënte këtë pa rrezikuar pjesëmarrësit e tjerë në trafik. Në atë moment, automjeti u godit nga një motor Yijing pa targa regjistrimit dhe pa pajisjen ndriçimit të instaluara, të cilin e drejtonte 16 vjeçari Matej Dimovski. Drejtuesi i motorit nuk posedonte leje drejtimi, ndërsa ai dhe pasagerja e tij nuk mbanin helmeta mbrojtëse. Si pasojë lëndimeve të marra në aksident, 16 vjeçari ndroi jetë, ndërsa pasagerja e tij, 13 vjeçare, u lëndua rënd. Kujtojmë se prindërit e vajzës 13 vjeçare që u lëndua rënd në aksidentin rrugor, më 11 dhjetor i dërguan letër kryetarit të Kuvendit Afrim Gashi me kërkesë për heqjen e imunitetit të deputetit Sashko Jançev. Në letër, prindërit shprehen shqetësimin e tyre për ndikimin mbi procesin gjyqësor pasi ende nuk është ngritur akt akuz për këtë ngjarje tragjike. Ata shprehin dyshime se deputeti mund të keq përdor funksionin e tij dhe të thirret në imunitetin parlamentar, me rast siç theksojnë, do të shmangte masa të mundshme për sigurimin e pranisë ose masa të tjera që do t'i përcaktonin organet kompetente. Për këtë arsye, ata kërkuan nga Gashi që në rendin e ditës të Kuvendit të vendos kërkesën për heqjen e imunitetit të Jançevit. Megjithatë, Gashi tha se nuk është kompetent për këtë gjë dhe se në lidhje me këtë duhet të vendosin organet kompetente. Përkatësisht, kërkesa për heqjen e imunitetit të deputetit duhet të jetë kërkesë institucionale.